Ishte në proces divorci me bashkëshorten 51 vjeçari nga Berati, ndërmer aktin ekstrem ndaj vetes. Një ngjarje tronditëse është raportuar ditën e sotme në Berat, ku një 51 vjeçar është gjetur pa shenja jete. Bëhet me dije se 51 vjeçari identifikuar si Shpëtim Krasi është vetë helmuar me fostoksin. Familjarët e tij janë shprehur se ai ishte një person i qetë dhe se nuk kishte shfaqur asnjëherë shenja depresioni. Ndër të tjerat janë shprehur se kohët e fundit 51 vjeçari ishte mbyllur në vetvete pasi ishte në proces divorci me bashkëshorten. Trupi pa jetë i 51 vjeçarit është përcjell në morgun e spitalit të rajonal të Beratit. 51 vjeçari është baba i dy fëmijëve dhe prej disa vitesh punonte si roje në një filial banke. Sa kaq policia po punon për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes.